se të me ta bësh. A lejohet sipas fesë islame me udhëheq shtetin një ateist? Për shembull, kam dëgjuar shumë raste të thonë që Albin Kurti është ateist. Ndoshta jo ateist, agnostik. Nëse është agnostik, a lejohet me udhëheq qeverinë ai? Je të fol për qeverinë e Kosovës? Absolutisht. Natyrisht se po. Lejohet, a? Po, a është haram sipas fesë islame? Jo, asnjë kashore. Pse? E jemi të fol për sistemin politik të Kosovës. Po. Natyrisht se lejohet. Po sipas fesë islame, një ateist mund të udhëheq shtetin, a lejohet apo jo? Tash, nëse thue shtetin islam, është përgjigje tjetër. Prandaj po të pyes, a kemi të bëjmë për Kosovën, a i të pyet për Kosovën me sistemin evident politik që e ka, apo për shtetin islam? Natyrisht se po të kuptoj që Kosova nuk udhëheqet me sheriat. Jo, ndeshta tjetër pyetja ke tjetër. Domos sipas fesë islame, në këtë shtet që po jetojmë tani, me ligjet të Kushtetutës së Republikës Kosovës, por gjithmonë sipas hoxhallarëve, a është haram a gjuna më të udhëheq një ateist? Dhe a lejohet ajo? Për të rasti konkret. Lejohet, a? Për të rasti konkret, të pyetja juaj konkrete, unë kështu do të isha përgjigjur. Kosova ka nevojë për një elitë politike e cila ja ka dert, edhe ja ka dertin këtij qytetari. Shkurtimisht, a është haram në sipas fesë islame me të udhëheq një ateist shtetin? Pavarësisht ku do të qoftë, që pe ikmi Kosovën. A është haram apo jo? Sipas Kuranit. Unë po e kuptoj pyetjen, por përgjigjja është shumë e thjeshtë me e dhënë. Por qëllimisht po insistoj në përpilimin e logjikshëm të pyetjes. Po, a është haram? Ja, mund po vyj përgjigja shkurt. Jo, a është haram me jetu me një vend ku e udhëheq një ateist, apo a është e lejuar që një ateist të vije udhëhec i një vendi? A është e lejuar që një ateist të udhëheq një vend? Po, mërës jo. S'është haram sipas Kuranit, a? Nuk ka, a spjegum deri më tani, çka është halal dhe çka është haram. Çka është e mirë dhe çka është e keqe. Pra vendin po bëj ka të udhëheqë. Në Kur'an nuk flitet se një ateist nuk bën me udhëhequr një shtet. S'ka ajet të tillë. S'ka. Bën me udhëheq. Nuk ka ajet të tillë, po nëse nuk ka ajet të tillë që e ndalon me nasin qat'i, me argument të prerë, do të thotë se është e lejuar. Po veç shumë ajete kuranore ka që domethënë Zoti domethënë në Kur'an nuk i dën jo besimtarët, domethënë. Kjo tjetër çështje. Alanet? Unë deshta mund të lidh këtë pyetje pak. Po. Shkurtimisht, shkurt, për vetë faktin që kem pranuar sistemin e pluralizmit politik, 97% e shqiptarëve në Kosovë janë musliman, dhe këta nëse kanë përqafu këtë sistem politik për me përzgjedh liderin e tyne, dhe ai o zgjedh në formë transparente, unë mendoj që gjithçka është ligjore. Edhe në aspektin fetar, edhe kombëtar, edhe gjithçka. Faleminderit shumë. Unë me 2 dorë e kam votuar këtë qeveri, edhe këtë kryeministër. Nuk jam pishman, ende shpresoj, mos them kam bindje të plot, ende dua të shpresoj se kam me u bohe ma mirë se që shka qenë deri më tani. Po, unë i kisha falendëruar shumë që keni gjithë kohë. Sonte me qenë musafir, për fund një menjuje e kem me nda për Hoxhën bashkë me Intergrafin. Kjo është ma e vogla që mund jam me bo, po çka që kemë mundësi dar. Faleminderit. Këshia shumë nda menjuje Hoxh Mustafa Bajramit për kontributin e dhënë në edukimin fetar të shoqërisë dhe rolin e tij të veçantë në përbashkimin e zemrave shqiptare. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Zarf nuk jem Hoxh. Faleminderit. Faleminderit që ishe. Faleminderit. Respekte, faleminderit. Faleminderit Allahu Janitit. Profesor Urime. Faleminderit atë publiku që ishe sonte. Faleminderit të stafit realizues. Natën e mirë ka qenë për sonte, shihni javë tjetër sigurisht.